Mësuan se do vishet kështu sigurisht. Edhe jetë... Këto pak nga kamera dhe shohi që kamera? Zzzzt... Po qa thot ajo, apo janë kështu? Tamra... Aha... Shishe... Një sekundë se palosë mikrofonin... Ha... Oke, që ka e personalizuar? Po, po, është e personalizuar. Nga shkonjat kineze... Se është... Ca duke si arabisht edhe Tan Brahma. O, qa kisha ke...